Është momenti që të ndjekim intervistën e Marsil Daqeritit me Artemisa Brahimaj. Këtë herë Artemisa është një konsulente certifikuar për gjumin dhe gjithëdhënien tek bebet. Artemisa dhe Marsi kanë diskutuar se si duhet i vëmë fëmijët në gjumë, se sa orë duhet flenë, edhe çdo sekret që çdo nën e re duhet të di për gjithëdhënien. Temë shumë të rëndësishme, por edhe shumë pak të dëgjuar nga të gjithë ne. Si ti vendosin fëmijët në gjumë dhe si ti u japim gji. Por më shumë për këtë pjesë na flaset e konsulentja e certifikuar për gjumin dhe gjithëdhënien, Artemisa Brahimaj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Shumë faleminderit që jeni pjesë intervistës tonë. Faleminderit edhe ju për ftesën. Në fakt është një temë ose një profesion shumë pak i dëgjuar. Më trego pak diçka më shumë për të. Atëherë, profesioni im dhe normalisht certifikimi im nisi, le të themi, si një nevojë nënave, që një nevojë që nënat kishin pikërisht për të stabilizuar këto dy procese, sepse pas lindjes dhe jo vetëm, dhe në muajt në vazhdim, sigurisht që nënave të reja ju jepet ajo këshilla të ushqejnë fëmijën me gji, ta vendosin fëmijën në gjumë, por realisht ose shumë pak ose askush nuk i jep këshillën e dur se si të stabilizoj këtë proces. Dhe normalisht më pas vin ato vështirësit, nëna fillon të ketë ato dyshimet e para nëse ajo vetë po bën diçka gabim, dhe pastaj këtu hyn loj, le të themi, ajo pjesa e profesionit tim, ku unë me anë të programeve të mia, me anë të ndihmave të specializuara, i udhëzoj drejt mënyrës së duhur si ato duhet veprojnë. Sa rëndësishme është që një nën të informohet që në fillimet e saj, ndoshta edhe që në shtatzani, se si të mësoj të jap fëmijës gjë, por dhe ta vendosin në gjumë. Atëherë është shumë e rëndësishme sepse duhet të theksojmë se bëhet fjalë për dy procese të cilat janë shumë të rëndësishme për zhvillimin e fëmijës dhe normalisht janë shumë të lidhura me njëra tjetrën, sepse në rast se fëmia flen më tepër nga sa duhet në javët e para dhe normalisht sidomos 3 muajt e parë të jetës, do të krijojë një deficiencë kalorish, sepse normalisht në rast se kemi një gjumë të tej zgjatur gjatë ditës, fëmia nuk do të ushqehet, sepse le të themi një fëmijë porsa lindur nuk mund të qëndrojë në gjumë për 4 orë është pa ushqyer. Dhe në këtë moment është shumë e rëndësishme që nëna të arrijë të krijojë, le të themi, një balancë të orareve që fëmia do të kalojë në gjumë dhe një balancë të orareve që fëmia do të pijë, sepse është shumë e rëndësishme gjithashtu që jo vetëm fëmia të ushqehet me minimumi 2-3 orë në ditë, pra minimumi, intervali më i gjatë që fëmia duhet të qëndrojë pa pirë është ky, dhe normalisht pastaj pjesa tjetër e vakteve duhet stabilizohen sipas kërkesës që fëmia ka. Por nga ana tjetër është shumë e rëndësishme që nënat vendosin fëmijën në gjumë duke respektuar që ne në profesionin tonë i quajmë intervalet e qëndrimit zgjuar, që do të thotë le të marrim shembullin e një fëmie të porsa lindur, ky interval është 45 deri 60 minuta. Dhe në rast se ky interval tek kalon, fëmia do të lodhet, do të qajë dhe nëna më pas ndihet konfuze dhe me vështirësi për ta vendosur në gjumë. Prandaj është shumë e rëndësishme që ajo të di si këto dy procese funksionojnë. A janë të informuara nënat në lidhje me këtë profesion, por edhe me këto teknika dhe me këto informacione të rëndësishme? Atëherë, fillimisht kur unë kam nisur këtë projekt, le të themi, shumë pak ishin të informuara dhe në pamjet parë, sidomos për pjesën e procesit të gjumit, ishte diçka krejtësisht e pazakontë për to, sepse normalisht të gjithë flisnin dhe jepnin mendimin se gjumi është diçka që mësohet vetë. Por le të themi se fillimisht fëmia nuk ka hormonin e melatoninës, pra organizmi nuk prodhon hormonin e gjumit, nuk ka të zhvilluar ritmin cirkadian dhe nuk di të flejë. Pra është nëna që duhet ta ndihmoj për të fjetur dhe normalisht duke arritur të krijojë një balancë që të mos i mësoj vese, sepse veset mësohen që në javët e para të lindjes dhe më pas meritjen e fëmijës bëhet edhe më e vështirë për t'i trajtuar. Dhe normalisht me kalimin e kohës, duke i dhënë nënës informacionin e duhur, ato arritën të kuptonin se realisht bëhet fjalë për një program gjumi dhe gjithëdhënie të cilave atyre vërtet ju vlente gjatë pas lindjes. Trajnimi nisi në shtatzani i bie apo jo? Si fillon? Jo, le të themi se pas muajit të katërt kemi një trajnim të mirë fill, sepse trajnimi, programet e gjumit janë të ndara sipas moshave. Sigurisht që pas muajit të katërt kemi të bëjmë më tepër me një trajnim të mirë fill, sigurisht me metoda të buta,
ndërsa para muajit të katërt kemi tepër të bëjmë me një program që ndihmon nënat e reja të kuptojnë procesin e gjumit dhe të gjidhënies. Si lidhen të dyja bashkë dhe si ato duhet të veprojnë pikërisht le të themi kur fëmia qan gjatë pasdites, çfarë ka ndodhur, pra është stimuluar së tepërmë dhe si ndikon kjo në procesin e gjumit, pra më tepër 3 muajt e parë të jetës, që sigurisht nëna këto informacione i merr që në shtatzani, ajo më tepër arrin të kuptojë çfarë ndodh me fëmijën e saj dhe si duhet të reagojë për të stabilizuar gjumin dhe gjidhënien. Do të isha pak më konkrete për gjithë nënat që janë shtatzan për momentin në muajin e katërt. Po, si duhet të kenë ose çfarë duhet të kenë parasysh? Atëherë, sigurisht që është shumë e rëndësishme jo vetëm nga muaji i katërt, por që në lindje që nëna të ndjekë ato strukturën që un fola pak më parë të intervaleve të qëndrimit zgjuar, që do të thotë që nga javët e para dhe në vazhdim nëna duhet të ndjekë për çdo moshë dhe në muajin e katërt pikërisht kohën që fëmia duhet të qëndrojë zgjuar. Pra kjo është një nga komponentët më të rëndësishëm të gjumit, le të themi, dhe të një trajnimi gjumi. Më pas sigurisht që ka një rutinë. Rutina është shumë e rëndësishme për ta ndihmuar fëmijën të kuptojë se atë që po vjen më pas, pra çfarë po ndodh më pas dhe e pranon më mirë, ndihet më i sigurt, nuk ka ankth dhe normalisht është një tjetër komponent i rëndësishëm gjumi. Gjithashtu nëna duhet të ketë një eliminim le të themi të telefonit, të televizorit dhe të gjitha aktiviteteve stimuluese të fëmijës që stimulojnë fëmijën para gjumit. Dhe normalisht më pas, në rast se ajo do të ndjekë një trajnim të mirë fill gjumi, do të ketë parasysh teknikën, pra metodën që do të përdoret për të ndihmuar fëmijën që të heqë ato veset dhe të flejë më qetë. Sa orë duhet të flejë një fëmijë që është një muajsh dhe sa ndryshon me muajt kur rritet? Atëherë, le të themi se gjatë ditës një fëmijë që është në një muaj, sepse normalisht nevojat e fëmijës për gjumë janë të ndryshme, por le të marrim një mesatare, le të themi është 5 orë. 5 orë dhe të ndara në disa dremitje, sepse në këtë moshë nuk kemi ato gjumet e ditës, le të themi, nuk kemi dremitje të stabilizuara, janë të çrregullta. Një herë do të flej 30 minuta, një herë 1 orë. E rëndësishme është që mos të kaloj 2 orë në secilën dremitje dhe në total të bëj 5 orë gjumë. Më pas pjesën tjetër e kompenson gjatë natës. Sa duhet të flej gjatë natës? Gjatë natës sigurisht kompensohet le të themi 12 orë, që të arrin në total diku te 16-17 orë gjumë në total të 24 orëve një fëmijë i muaj gjithmonë. Ndikon në mënyrën se si ka fjetur fëmia ose foshnja gjatë barkut me gjumin që do bëj pas lindjes? Atëherë shikoj, në këtë rast kemi të bëjmë me një tjetër problem, le ta quajmë, që është më të shpeshta që ndodh, dhe është ngatresa e ditës me natën dhe pikërisht lidhet me shtatzanin. Në çfarë kuptimi? Nëna gjatë ditës është në ecje dhe normalisht kjo për fëmijën brenda barkut shërbesi një përkundje dhe ndihmon të flej. Prandaj kemi ato lëvizjet e ralla, le të themi, gjatë ditës dhe në momentin që nëna shtrihet, bebi fillon të bëhet aktiv, sepse në këtë moment kanë ndaluar ato përkundjet dhe tani është zgjuar nga gjumi. Dhe tani çfarë lidhje ka kjo me pjesën pas lindjes? Duke qenë se fëmia gjatë në barkun e nënës ka ndjekur aktivitetin e saj, gjatë ditës do të ndodh ajo e njëjta gjë, pra ka marrë ato reflekset që nga barku i nënës dhe gjatë ditës do të kemi një bebë që flesh shumë mirë. Dhe gjatë natës e kundërta, këtu kemi të bëjmë atë pjesën e ngatresës së ditës me natën, që nuk ndikohet vetëm nga kjo, por edhe nga pjesa tjetër që nuk kemi një prodhim të hormonit të gjumit, nuk kemi zhvillimin e ritmit cirkadian. Dhe sigurisht në këtë rast është shumë e rëndësishme të jap një këshill për gjithë nënat e reja, nuk është asgjë pa zakon, sepse në tek e fundit tremujori i parë i lindjes konsiderohet një trimester i katërt i shtatzanis nga mjekët dhe nëna duhet ta ndihmoj fëmijën duke ekspozuar në dritë, në diell, nuk duhet ta vendos të flejë në ambiente të errta gjatë ditës dhe normalisht do të respektoj patjetër këtë pjesën e 2 orëshit, pra një fëmijë nuk duhet flejë më shumë se 2 orë në secilën ndërmjetje dhe këtu normalisht ai do të ushqehet edhe më mirë në këtë rast. Mund të nisë trajnimi ose këshillat që në shtatzani, do më thënë, mund të bëjnë një ndryshim të rutinës të tyre nëna që janë shtatzën? Në këtë pjesë nuk është se mund të ketë diçka konkrete që ato duhet të ndjekin, thjesht duhet të marrin për bazë ato informacione që të dinë se çfarë ndodh pas lindjes. Në këtë pjesë më tepër do të vlej një program në atë periudhë. Do të ndalesh pak te pjesa e gjumit, por që pas të flejnë gjumë fëmijët normalisht që çajin shumë. Ka një mënyrë se si fëmijët të jenë më të qetë dhe të tizër gjumi më shpejt? Atëherë, zakonisht të qarat e shumta në mbrëmjesh kanë për arsye kryesore lodhjen. Zakonisht nënat nuk respektojnë, prandaj për herë të parë fola për intervalet e qëndrimit zgjuar, që në profesionin tim janë shumë të rëndësishme sepse ato e lodhin fëmijën. Në rast se një fëmijë duhet të qëndrojë zgjuar 1 orë gjysmë dhe në të vërtetë nëna këtë informacion nuk e ka dhe e le të qëndrojë zgjuar edhe 2 orë, fëmia tej lodhet dhe organizmi fillon të prodhojë kortizolin. Kortizoli është hormoni që ndihmon të luftojë lodhjen, por nga ana tjetër ja bën më të vështirë të bjerë në gjumë dhe këtu fillojnë pastaj ato të qarat, refuzimet dhe një këshill që dua t'i jap për gjitha nënat është ajo këshilla e gabuar që i thon fëmia duhet të flejë vonë që të zgjohet vonë në mëngjes dhe të flejë më mirë. Absolutisht jo.
fëmijës që të evitojmë këto të qarat në mbrëmje, duhet i respektojnë të orare të qëndrimit zgjuar. Është nga regullat kryesor. Është të vështirë që nëna t'i gjej zbatim ose t'i vendosin në zbatim këto regula? Atëherë, duke marrë parasysh që shumë nëna janë dhe në punë, fëmijët i lënë dhe në çerdhe, ndoshta edhe me një datë ose edhe me gjyshet e tyre. Ndodh që sa më shumë fëmija rritet, më shumë i forcon veset. Dhe le të themi që pas muajit 7-9 kemi refuzim më të madh kur ne bëjmë një trajnim gjumi. Por le të themi se sigurisht që kur është vetëm nëna ajo e cila trajnon fëmijën është më lehtë sepse e di se çfarë po ndjek ose nuk po ndjek nga ato këshilla që ne i japim. Në rastin konkret kur kemi të bëjmë me dadon, pra një person të tretë që kujdeset për fëmijën apo kopshtin, është shumë e rëndësishme që nëna t'i shpjegojë të gjithë procesin dhe t'i tregojë rregullat që duhet të ndjek. Patjetër duhet bashkëpunim sepse në të kundërt trajnimi është i vështirë të funksionojë duke qenë se fëmia krijon konfuzion. Sa kohë zgjat trajnimin dhe brenda sa kohëve nënat shohin përfitimet e para? Zakonisht le të themi koha mesatare është 14 ditë. Që pra një fëmijë i duhet 14 ditë që të stabilizohet, por ka fëmijë sepse hyn në lojë edhe karakteri i fëmijës. Në rast se ai është ka një karakter që përshtatet shumë kollaj për ndryshimet, dhe 7 ditë i mjaftojnë për të shfaqur ato përmirësimet e para. Cilat janë përfitimet që një fëmijë mund të ketë më vonë, nëse është që në vogëlim me një program dhe me një orar të caktuar gjumi? E para njërë është, janë përfitimet në pjesën e zhvillimit, sepse normalisht gjumi është një proces shumë i rëndësishëm, gjatë të cilit çlirohen hormonet e rritjes, zhvillohen muskujt, rikuperohet energjia, etj. Prandaj normalisht një fëmijë që fle mirë, sigurisht që ka dhe një zhvillim më të mirë. Prandaj është shumë e rëndësishme që të ndiqen këto procese, pra procesi i stabilizimit të gjumit dhe duke u marrë këto zakone të mira të gjumit, themi që në muajt e parë të jetës fëmia do të flejë më mirë edhe kur të rritet. Duhet të evitojmë këto mitet që fëmia rritet dhe flej më mirë. Absolutisht jo. Fëmia do të flejë më mirë në rast se i merr këto zakone të mira që në muajt e parë të jetës. Duhet të kaloja pak te gjithdhënia. Sa të informuara dhe sa informacioni u jepet nënave të reja për gjithdhënien, sepse kemi dëgjuar atë termin që mëmësia të mëson vetja për gjithë fëmijën. Sa e vërtetë është kjo? Nuk jam shumë dakord me këtë pjesë sepse un jam nëna dy fëmijëve vet dhe absolutisht është një proces shumë natyral, shumë i bukur, por që është vështirë të mësohet vetë në rast se dikush nuk ta tregon si bëhet ose në rast se ti nuk merr vetë informacionin e duhur. Konkretisht të flas për eksperiencën time, pas lindjes pata vështirësi me gjithdhënien dhe gjithë më thoshin ushqeje me gji, askush nuk vinte të më tregonte teknikën si ta bëja, sepse normalisht problematikat janë nga më të ndryshmet. Por unë vëre diçka që nënat e reja kanë një hije dyshimi që nuk i lejon që edhe atë informacion që marrin ta vendosin të qeta në zbatim, sepse për shumë vite me rast, paktën në shoqërinë ton, është krijuar ai miti që ti nuk ke qumësh dhe nuk e ngop fëmijën. Dhe normalisht hyn në lloj formula. Absolutisht nuk dua të gjykoj askënd, mos të keq kuptohemi, që ushqen fëmijën me formulë, sepse është një zgjidhje në një moment të caktuar, por fillimisht në rast se fëmia nuk vendoset të thith, në ato orët e para, javët e para të jetës, procesi nuk mund të stabilizohet. Dhe unë mendoj që mjekët duhet të luajnë kanë një rol dhe një peshë shumë të madhe në stabilizimin e këtij procesi, sepse më njëherë pas lindjes fëmijës nënës fëmia duhet i vendoset në gjiv. Ky është rregulli bazë i stabilizimit proces. Doja të isha pak më konkrete. Cilat janë teknikat që një nën mund ta mbajë fëmijën e saj në gjiv? Atëherë, le të marrim pak pjesën e momentit të parë kur fëmia vjen në jetë. Duhet të theksoj se në këtë moment dhe më pas është shumë i rëndësishëm kontakti me lëkurën e nënës. Pra është baza për stabilizimin e procesit të gjithonis, por edhe për të qetësuar fëmijën. Në momentin e parë që nëna ka në kontakt, dhe kur flasim kontakt me lëkurën, kemi të bëjmë me nënën të zhveshur tërësisht, sipër dhe fëmijën vetëm me pelenën. Në këtë moment është shumë e rëndësishme që barku i fëmijës të jetë në një pozicion paralel me barkun e nënës. Dhe normalisht në këtë moment fëmia duhet të jetë i vendosur i shtrirë në këtë lloj pozicioni. Në këtë mënyrë nëna ka e para dorën e saj të lirë për të menaxhuar pjesën e kapjes të gjirit dhe është ajo pjesa e teknika e shtrydhjes së gjirit në gojën e fëmijës, por ka dhe një kontroll më të mirë të trupit dhe kokës të fëmijës. Dhe në momentin që kemi barku paralelisht dhe kokën tek pjesa e gjirit, është shumë e rëndësishme që hunda, mjekra dhe dy faqe të prekin tek gjiri i nënës. Është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Dhe një teknik shumë e thjeshtë dhe që ndihmon nënën të parandalojë dhe çarjen e thithave të gjirit gjatë pirjes,
është pjesa e shtypjes të mjekrës. Në momentin që ne shtypim mjekrën e fëmijës dhe tonën, instinktivisht goja ka tendencën të hapet më mirë. Në këtë moment nëna duhet ta shtyp para, fëmia e ka gojën shumë të hapur, pra maksimalisht dhe atëherë futim thithin bashkë me areolën. Dhe një tjetër detaj shumë i rëndësishëm është hapja në formë oje e buzëve të fëmijës rreth gjoksit të nënës. Pra në këtë mënyrë thithja bëhet aktive dhe shumë le të themi efektive dhe nuk çajnë thithat e nënës. Gjithashtu, një nga problemet tjera që nëna has pas lindjes është pjesa e refluksit. Refluks kemi të bëjmë me të vjellat e fëmijës pasi ka pirë, të vjellat e shpeshta. Nuk është një problem, absolutisht, është thjesht një pjesë vjen nga zhvillimi i fëmijës, pra mos maturimi i sfinkterit që bllokon kthimin e ushqimit në ezofag, dhe në këtë rast është shumë e rëndësishme që fëmia të ushqehet në pozicion vertikal. Çfarë nuk kuptoj me këtë? Nëna të jetë e mbështetur dhe fëmia të jetë sipër trupit të nënës, dhe në këtë mënyrë, le të themi, ajo pjesa e fluksit të qumshtit nuk do të dalë më shumë fort dhe fëmia do ta menaxhojë më kollaj. Dhe nga ana tjetër, kjo teknikë i mundson nënës gromësitjen e shpeshtë her pasheshme gjatë vaktit dhe normalisht trajton pastaj ato simptomat e refluksit. Gjithashtu, në këtë pjesë, domethënë doja të përmendja pak edhe fryrjen e gjinjve. Vjen një moment që ditën e 4 të 5 pas lindjes, por mund të ndodhe edhe në çdo moment tjetër, gjiri fryhet. Qoftë nga mostithja e mirë e bebit, qoftë nga ajo pjesa e prodhimit të madh të gjirit, të qumshtit të gjirit që ndodh në këtë moment, dhe fëmia ka të vështirë ta kap. Dhe nëna ndihet thotë nuk po e bëj dot, pra del problemi i parë në këtë rast. Unë sugjeroj që nëna ta shtrydh një gjirin, ta liroj dhe më pas të vendos fëmijën të pi me një nga teknikat, sepse ka dhe teknika tjera, por për të përsalindurin këto ishin më dy më kryesoret. Për sa kohë duhet i japësh fëmijës gjirin, domthonë cila është mosha ideale që mund ta mbajmë? Atëherë unë kam një parim timin që ja them nënave, trupi jot zgjedhja jote, por le të themi që deri një vjeç është kusht. Për mua, për mendimin tim. Po për nëna që e çojnë deri në 2 vjeç? Absolutisht janë të lira ta bëjnë sa të ndjehen ato rreth. Absolutisht, qumshti i gjirit ka vlerat deri në momentin që ato ndalojnë së dhëni. Okej, një tjetër luftë e nënave është që t'i heqin gjirin fëmijës. Ka teknika që ja lehtësojnë këtë punë? Po. Atëherë duhet të them që pjesa e shkëputjes nga gjiri është shumë e vështirë sepse është një nga varësitë më të mëdha që fëmia ka. Domethënë, ajo është varësia sepse ka të bëjë me kontaktin fizik me nënën dhe e marrim me mend vetë si shkon. Por sigurisht që ka teknika, unë absolutisht nuk jam kundër këtyre lyerje me bojtëzez apo lloj-lloj teorisht që dëgjon, sepse nuk sjellin asnjë përfitim për anën psikologjike të fëmijës, por edhe për nënën, sepse fryhet gjiri, shkëputja e menjëhershme është shumë e vështirë. Gjiri fryhet dhe pastaj rrezikon që nëna të kalojë edhe në mastit dhe unë përdor gjithmonë teknikat graduale, që do të thotë spostimin e vakteve. Pra në rast se nëna le të themi ushqen çdo 2 orë gjysmë gjatë natës, marrim shembull natën, e çojmë çdo 3 orë gjysmë dhe nga ana tjetër njëkohësisht punojmë edhe me kohën e qëndrimit të fëmijës në gji. Pra nëse kemi spostuar 30 minuta dhe ka pirë më parë 10 minuta, e kalojmë 8 minuta e më radh derisa arrim në asnjë vakt. Pra domethënë sigurisht në atë momentin që ne ja kemi hequr fëmijës më herët gjirin, pastaj është ajo pjesa e përkëdheljeve që ta qetësojmë se normalisht mund të kemi të qara. Me këtë periudhën graduale që ju e thoni, sa kohë i duhet nënës të punojë? Atëherë, në varësi të vakteve, sepse kemi fëmijë që ka 6 vakte, kemi fëmijë që ka 2 vakte, le të marrim rastin maksimal, kur ka 6 vakte, le të themi që 14 ditë që është ai moment, domethënë ajo periudha mesatare që i duhet një fëmijë. Sigurisht nga dhe varet edhe nga qëndrueshmëria e nënës. Artemisa, unë të falenderoj shumë për këtë intervistë edhe shumë faleminderit që na informuat dhe mbi të gjitha nënat e reja tani do jenë më të qarta për gjumin dhe për gjithë dhënien. Faleminderit edhe juve për ftesën, ishte një kënaqësi për mua.